Si pas informacioneve të deritanishme nga ana e prefekturës së Korçës, situata në qark është normale dhe pa probleme emergjente. Rreshtjet e shiu dhe të dëbores në lartësi mbi 1.000 meter kanë qënë me intensitet të ullë dhe të përkoshme, duke mos krijuar probleme. Të gjitha akset nacionale janë të kalueshme e pa probleme, po ashtu edhe ato rurale janë të hapura. Ka patur prurje të përreve nga mali i Gramozit në bashkinë Kolonjë, për të cilat po punohet për evidentimin e problemeve të ndryshme. Ka patur ndërprerje të shkurtra të energjisë elektrike në zonën e Gorës, bashkia Pogradec, si dhe në fshatrat Viskuqe, Panarit, bashkia Korçë. Grupet e punës janë në teren për riparimin e defekteve, të gjitha institucionet janë në monitorim të situatës.